skandaloze. Një nga banorët e Big Brother VIP Benja mburret se si e rrahu gruan e tij. Pas përfundimit të Prime-it, banorët janë mbledhur të gjithë në dark ku nuk mungoi as alkooli. Por një nga banorët, pra Clodian Duro, filloi ta tepronte me alkoolin dhe filloi të shprehej në mënyrë të egzageruar, duke shpërthyer në kërcënime dhe duke treguar dhe arsyen pse dhunonte partneren e tij. Fjalët e tij ishin këto: Ruhuni nga unë, se kur kam rrahur gruan, a e disim dukeni ju? E rraha se më mbante gocën, e kupton? Po i futa dhe një gotë raki, këto fjalë ai ia shprehu Meritonit dhe për këtë erdhi zarfi zi dhe është marrë vendimi i menjëhershëm nga Big Brother duke eliminuar nga gara. Gjykata e Tiranës e ka dënuar me 4 muaj burg ish lojtarin e kombëtares rreth 4 vite më parë. Ai u dënua për përndjekje ndaj ish bashkëshortes, ndërsa u denoncua nga ajo pasi tentoi të hynte me forcë në shtëpinë e saj. Duro ishte divorcuar me partnerin përpara disa kohësh për shkak të mosmarrveshjeve, ndërsa ajo kishte marrë urdhër mbrojtjeje. Shokuese është fakti se si një televizion ka pranuar në një reality show persona që janë me precedent penal në të shkuarën dhe kanë sjellje abuzuese. Deri tani ka kaluar vetëm një javë nga fillimi i Big Brother VIP Benja dhe ka pasur kërcënime të forta dhe gjuhë të rënd midis banorëve. Për më tepër, ky show nuk ka censur për moshën e lejuar që të shikohet dhe dukshëm shikohet nga shumë adoleshent që kopjojnë këta personazhe. Çfarë masash duhet të merren për këtë show sipas jush?